Prokuroria e posaçme firmosi një tjetër urdhër arrest për ngjarjen ku u vra Behar Sofia në shkurt të vitit të kaluar. Masa arrest me burg në mungesë u dha për Jemin Sheraj, i cili sipas akuzës dyshohet se është urdhëruesi i ekzekutimit të 64 vjeçarit. Donë se masa është dhënë, policia nuk e ka gjetur Sheraj në banesë, ndërsa dyshohet se është arratisur një vit më parë, kohë në të cilën prokuroria dispononte emrin e tij. Në dosjen e siguruar nga 2 ditën e vrasjes 25 shkurt, prokuroria sekuestroi kamerat e një bari përballë piramidës. Sipas organit të akuzës, njëri prej të arrestuarve, Skënder Vathi, ulet në tavolinë me Jemin Sherajin. Në dosje përshkruhet se 10 minuta nga qëndrimi në tavolinë, Sheraj duket se i jep diçka në dukje një letër Skënder Vathit, i cili më pas largohet më njëherë nga lokali. Për kapjen e tij një vit më parë policia kreu dhe një operacion në Arameras, por pa rezultat. Në analizën e bërë nga prokuroria, Ernejt Shyti ishte në rolin e ekzekutorit. Për këtë ai ishte kontaktuar dhe bindur nga ana e Giuliano Vishës, i cili e shtyu të bëj vrasjen kundrejt pagesës. Organizator të krimit të rënd ishin Xhixha dhe Vathi, i njohur ndryshe si Dajo, të cilët i kërkuan Vishës të gjente një person që të kryente vrasjen.